Kujdo që kalon në lagjën numër 11 në rrugën Aleksandër Goga, i bie në sy një shtëpi e vjetër e kthyer në gërmall. Pamja e saj shoqëron prej vitesh pallatin e ngritur në vazhdimsi. Nga 2005, pronarët e trualit, ku ngrihet ndërtesa që janë të njëjtët që kanë në pronësi edhe godinën e shkatruar, nuk po gjejnë qetësi. Shkak është bërë shoqëria e ndërtimit Gora SHPK, që nuk ka respektuar kontratën, duke i shitur më shumë se një herë apartamentet. Paulin Tiri, një nga pronarët e trualit, e denoncon këtë fakt për mikrofonin ton. Firma më ka shit dy herë shpinë që më ka dhënë me bashkë me dyqanin. Dhe vazhdoj akoma për këtë proces. Kjo është shtëpia ku jam lindur, thot zoti Tiri. Në këtë shtëpi këtu kam lindur. Dhe u rrita deri sa mora shtëpi tjetër. Apartamentet është shitur më shumë se njëherë në kundërshtim të plot me kontratën e nënshkruar nga palët. Bashkëpronari Paulin Tiri, e cilëson mashtrues e firmën, e cila nuk ju përmbajt as njërës nga pikat e marveshjes. Sepse firma ishte për mu ka qenë mashtruese, për asy se firma duhet jërë, kur të merë nga arë tre herë në shpi, në orë të vonë, në orën të darkës, me gjithë vjollësa gollë, rapushi me vjollësën, kanë arë së bashku, me gjithë inxhinierin e ndërtimit, mu lutën, sepse kur ne erdhëm bashkë me Mikelin këtu, gjetëm po shkataroshin shpim, pa martimën, pa kur gja. Edhe ne u qëditëm, edhe deshe me shkum për kori, aji në u lutë mëseni, tha, ajde t'ju vej firmën. Edhe në fakt, edhe Akeli, kurse unë e kam dhanë me një nëndorë të 2005-ës, për asy sepse më premtonte që zgjidh hyrën ku do tit, sepse është karabina përfundim e pa e shesin. Edhe unë familjerisht e rap dako që ta ipshin firmës. Por në fakt, skaloj pa ko, unë përshkoshe me pap me shtru plakat, ku shof një pokretecar aty e kishin ble shpinë. I them, po ju, ne tha, kena ble hyrën e pronarit trullë, po si ka mundësi? Shkoj të kërkoj e rapushi se hapte telefonin, 2-3 muaj, atëherë u detyrova shkova në gjyqë. Plus e saj, më dhan hyrën, unë kërkova nga gjykata që të ma jipte me dokumenta zyrtarë, por avokati im sa s'ka nevoj sa se kujtë nuk do të mashtëroj, edhe unë u detyrova të marë hyrën që ma caktoj në atë këtë këtu për para, këtu, në katin e sipër, një hyre tjetër. Po të hyre, mas 2 muaj, shofë që e kështë dhanë një tjetërit. Këto për mu janë mashtërime që më ka bëbë mu. Plus e saj që më mashtëroj për hyrin e dytë, unë dyqani kishe qelsat, kishe marë qelsat, shkon masujnë bravën, po doni e shikoni dhe bravën që i ka gru, i kanë hekë, unë kam pas materiale hidrolike, elektrike, mrena, mu shduke me basketbanje e me gjithë shka. Ku erë punë, shkoj e dërëncoj prokuri, prokuria gjithë 6 muaj ndroshin prokurorët edhe beti deri sot nuk ka dhanë përgjigje. Betia ligjore vijon të mbetet e hapur dhe për ironi të fati, pronarët e trualit kanë mbetur pa shtëpi. Kam qenë e tashi do hap para proces gjyqësor. Përse për drejtën teme, të marë se janë pronari trullë, kam e të shpia këtu si karatin. Të japi rrugë zhidhe, aji firma, Gora që është ashi bashkë pronare, është Vjosa Agolli, Agolli, duhet të bëj këtë arsye, sepse na japi rrugë zhidhe. Ajo nuk jep rrugë zhidhe, vetëm se e ka lanë në këtë qeshe. E i bin telefon, së ma hap telefonin. Kam shku disa herë në Tiranë, më kalan disa hyre në Tiranë, në plajë, në Golemë, shkoshe tje, ishin shqitur, më mashton dhe për momentin. Paulin Tiri nuk është i vetmi që e ndë dyrve të gjukatave për të kërkuar të drejtën e ti. Të gjithë pronarit e trualit ndajnë të njëtin fat, ndërsa të regojnë se shoqëria ndërtimit Gora SHPK vion në pashqetsuar aktivitetin e saj. Kjo shtëpi e kthyer në gërmav është një dëshmi që tregon se si dhe sa respektohet prona në vendin ton, edhe pse kanë kaluar rreth 2 vite nga nisja e reformës në drejtësi. Lajmi më i keq është se rezultati i deritanishëm i kësaj reforme është mungesa e gjykatës kushtetuese dhe asaj të lartë, një kosto të shtuar për të gjithë qytetarët shqiptar që kërkojnë të drejtën e tyre.